Si fillim krijoni një pamje të tillë dhe shkoni në pjesën e menus view dhe hiqni pjesën e grid line. Nëse do duhet të dizenjoni një tabelë, ndryshe mund të shtypni nga tasira Alt O dhe A dhe ju del një auto format, ju mund të merrni një formatim të gatshëm. Pa që nevoja të kenë koka tabelat. Zgjidhni një. Shumë që se zgjodha një, ajo editohet dhe formatohet në një formë të tillë. Ndërkohë ti mund të editosh. Si? Se ti selekton të dhënat, mund të ndryshosh çfarë do duash nga menuja Home. Pra mund të rrish mallsinë e shkrimit, mund të rrisësh gjerësinë e kolonave, etj. Nëse bën double click, ajo shkon. Ose mund të mbash vetëm majtun dhe i lëviz majtas djathtas. Nëse do më duhet të vendos në një border, mund të selektoj këtë pjesë range-i, shkoj te pjesa border, kaloj në pjesën e poshtme ku thot more border, dhe në pjesën e bordurës mund të marr një V, pra një line. Kësaj line mund të përshtas një ngjyrë. Për shembull, nëse do klikoj te ngjyra e bardhë dhe klikoj në mes, mund të marr si ngjyrë të bardhë komplet ndarjet e qendrës. Okej, le të fillojmë tani me krijimin e funksionit të parë. Funksioni proper do shërbej për të kthyer çdo fjalë, pra çdo fillim fjale, të nisi me shkronjë të madhe. Për shembull, nëse emri është Elidor Mema, mos rri tani të bëj tek e tek, ti kthej ato për shkronjën E më të madhe dhe M më të madhe, mund të veproj kështu. Tani për kopimin e formulës, ti mund të selektosh këto dhe nga tasira Ctrl dhe D mund të bësh duplikantën e saj. Të njëjtën gjë mund të bësh edhe te pjesë funksioni upper, domethënë si tip uppercase. Ky do shërbej për të kthyer të gjitha karakteret në të mëdha. Nëse ti selekton ose qelizën që kanë të djathtë ose shkoj te qeliza D, te kolona D, mundem të editoj. Bëj double click për të marrë përbasën. Dhe për të përdorur për të kapur first name, është një funksion që quhet text split, por ky nuk funksionon këtu sepse kërkon një Office 365, por ne do ta bëjmë ndryshe. Si ndryshe? Si fillim fare selektojmë të dhënat. Më pas shkoj në menun data, zgjedh text to columns dhe po çekoj opsionin e parë. Po ta shikoni, ato janë pak a shumë janë ndarë, pra janë selektuar. Ne le të marr si referencë çfarë. Nëse ajo ka qenë çekuar tab, po heq tabin dhe po marr si referencë pjesën e space-it. Pra ti bëj një farë ndarje, po merr space-in. Tani kërkon destinacionin, pra në cilin qelizë. Po klikoj te qeliza F5 dhe po bëj finish. Rëndësika që ta bësh tek e para ti, automatikisht ato shkojnë tek të gjitha. Shikoni. Por nëse ti do të vendosësh emër mbi emër, po me shkronja kapitale, që kemi te pjesa properties, pra të marrë si referencë kolonën D, mund të veproj në këtë mënyrë. Pra selektova, shkoj përsëri, po marr si referencë pjesën e space-it, por shikoni çfarë ndodh. Ndodh që ajo merr e njeh jo si vlerë, por si funksion. Po vendos një destinacion, po vendos qelizën F5 dhe po jap finish. Dhe shikoni që del një problem që komplet qeliza nuk bëhet ndarje, sepse ajo nuk e njeh si vlerë, po e njeh si funksion. Për ta zgjidhur atë po e bëjmë farë ndryshe. Aty ku jemi te funksioni ku kemi vlerat këtu, mund t'i kopjoj këto, o bëj një farë artifice, o bëj copy, dhe momenti të bëj paste, pra do mbas vlerën e të qenërit funksion, dhe po bëj paste, po t'i bëj si source, vetëm thjesht po bëj paste si vlera, por të kuptoni që ajo mbet kuptimin e funksionit. Nëse i selektoj prap, shkoj përsëri tek next dhe marr si referencë pjesën e space-it, do vendos edhe destinacionin dhe do bëj finish. Shikoni se si dhe do bëj OK, dorën të dhënat.